Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah ne frandrejmë, atë e madhrejmë, për ti ndihmë dhe falë e kërkejmë. Salavatet dhe selamet për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem e dërgjim. Nga këtë kanë do t'javim një prononcim për një fjalë që disa islamofob dhe disa provokator u athejnë muslimanve. Qka lip një në Facebook? E Facebook është produkt i jehudiut, Mark Zuckerbergut, apo qka lip një internet, ku internet është prodhim i huj? I themi këti djali dhe të tjerve që ndoshta mendojnë kështu, ti e vonë, nuk i kuptuaj zhvillimin e shkencës dhe teknologjisë si zhvillim i shkencës. Bazat e shkencës janë tek muslimanët, në lindje dhe tek muslimanët në Spanjë. Evropa, që është bartëse e zhvillimi shkencor dhe teknologjik, shekullin 18 e 19 e këndej, hapat e parët të shkollimi i ka borë në universitetet islamike në Spanjë. Atëherë mbretërit i qonin fëmijët e tyre në Spanjë të studiojnë dhe qonin para për të harxhuar si dhuratë për mbretërit musliman në Spanjë, ti pranojnë, do mos jeni farloj lutje për t'i pranuar ata në shkollim tek universitetet e muslimanëve në Spanjë. Dhe kështu që do të gjithë shkencëtarët e thojnë, po të mos ishin zbulimet e para të shkencëtarëve musliman mes tjerave, edhe zbulimi i mënyrë metodës eksperimentuese për zbulu, do thot, fenomene dhe dëvërteta shkencore të reja, nuk do të kishte kësi zhvillimi shkencor. Dhe kështu që, nëse themi që ka lipin internet apo në Facebook se ka mbojnë muslimant, i themi, po që ka lipin ata jo musliman me këto shkence kur bazët e këtyre shkencave janë të muslimanat. Nëse kështu shikohet puna, atër edhe ata nuk kanë të drejtë dhe më dhëtë të lavdrohen me këto zbulime, se fundi fundit mënyrat e këtyre zbulime janë të muslimanve. Dhe për këtë shkak, do thot, kush e studion dhe zhvillimin e shkencës edhe lexon, do thot, deklaratët e shkencëtarëve jo musliman të perëndimit, e gjenë se të gjithë i atribojnë piknisjen, zanafilën e zhvillimin shkencor tek muslimanët, qoftë ajo Avicena, qoftë ajo Averosi, qoftë ajo, do thot, Farabiu, apo do thot shkencëtar tjetë të shumë, do thot Elgjebri, e të tjerët që kanë nis fillet e shkencave. Do thot fillet e algebrës, që është bazë, do më thonë, e internetit edhe matematikës, kanë fillu prej muslimanëve. Do studimi i matematikës që është pjesë, do më thonë, edhe kombinimeve pastaj me fizikë, janë bazë, do thot, e tek muslimanët. Dhe për këtë shkak, burimet e shkencës janë tek muslimanët, e kanë zhvilluar jo muslimanët, e përdorin sot të gjithë bota mbar, dhe për këtë shkak domethënë nuk mund askush ta privon dikën për përdorimin të një zhvillimi shkencor, pse është e emja apo jotja. Funi fundit gjithë kanë hise në këto zhvillime, edhe normalisht musliman kur i kanë nisë këto zhvillime, i kanë nisë për mbar njerëzit, nuk i kanë bërë veçanta vetëm për musliman, se muslimani niset nga një parim, më i miri për jush është ai që është më i dobishëm për njerëzit, dhe muslimani mundohet të jetë i dobishëm për të gjithë, musliman qofshin apo jo musliman. Dhe për këtë shkak, me këtë tregot e përsia e mësimit islame para ati mentaliteti dhe logike që ai e përdor, duke të preashtu ti prej përdorimit të këtyre zhvillimeve teknologjike dhe shkencore, pse është i ngushtë në zemër dhe mendje, muslimani i ofron të mirat të gjithë njerëzve, duke fillu për të mirës matë ma dhe besimit në Allahun një, monoteizmit, deri të mirat matë thjeshta largimi i një pengesi nga rruga, që as ai, as ti, mos t'i zënë kamo në të penges, apo vetura në të gurë. Allahu na boft, bamirës dhe gjithve, zbatuas të porosive të islamit dhe shpizuas të mirave të përgjishme në këtë botë dhe fitimin e ahiretit, inshallah. Zotë i shpërlet, dhe selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.